Ai të pëlqeu sa? Po, po, bash jam të këshirë, valla. Ke djalë shumë më të më shtin dyshime, mu. Sa që mojsh me vëlla, qysh mundet ki rrogën më të vogël se krejt me pas, a mu kon ma i lumtur për krejtve. Hajtë se bjerim fije. Po mirë, Enis, pse unë nuk e kam qartë, pse mirë është ti me këto? A të e bon punën mirë njeri? Leme në të punoj, çka po mërzitesh ti? Uej, për të ardhna nuk e ka këtë punë, harrone. Po, se di ne bashkë kena punu, deri para se me orë këtë në zyre të me punu tash, na punu me një vend, po ai gjithë qështu o konë, s'u një bjen fije njeri aty. Mu, o ti, mu shumë i dyshim të të mu dokë, Unë e bash po du me provu diçka i s'ka kjo. Funi funit mujnë edhe sherin me Japani këti. Çfarë sheri? S'mundet mu konë ki. Çfarë sheri mush me pa piktime ti, çka ki je në kësi filma pa lidhje? O, s'jam rahat be dej ta zbuloj edhe Ama njeri aty punue, edhe masi punon, e ban punën që duhet, leve ti, leve të punoj njeri. Ai edhe ti vetë çka mirë është interesant. Ja, s'merr vesh, ky për ashtu mundesh me provoku çka dush. A thu? Yes. Nuk di me i dallu sa Ja, nuk e hen ato, ky veç e këshyr punën e vet. E mirë dhe një, çka do me bo ti, hajtë kallzon. Punon.